Për shëndetje në zënës të dashur, mirë se po takohemi përsëri për ta zhvilluar njësin nga lënda e gjuhës Shqipe. Njësia për sot është elementet fonetike të të folurit, fusha e kurikulës, gjuhët dhe komunikimi, lënda, gjuhë Shqipe, shkala 3, klasa 7, mësim dhënëse qëndresa Ibraj Berisha. Rezultatet e të nxënit për orë mësimore. Kupton veçoritë e theksit. Dallon fjalët një rrokëshe dhe dy rrokëshe. Fjalët kyç, theks, rrokje, fjalë. Teksti mësimor Gjuha Shqipe 7, faqe 101. Cilat janë elementet fonetike të të folurit? Theksi, fjalët një rrokëshe, fjalët dy rrokëshe, fjalët shumë rrokëshe, theksi emfatik. Çka është theksi? Në gjuhën Shqipe, theksi mund të bie në njërën ose tjetërën rrokje të fjalës. Theksi në gjuhën Shqipe është i lirë. Në shumicën e fjalëve të Shqipës, theksi bie mbi rrokjen e para fundit. E kemi një shembull këtu. Agimi po përgatitej për të ngjitur. Po e shini, shqiptimi dhe theksi ku po bie. Një fjali tjetër, uji ishte i kthjellët, por i ftohtë. Theksi bie në rrokjen e para fundit. Si mund të jenë prapashtesat? Në të shkruar, shenjat e theksit nuk përdoren. Ajo përdoret kryesisht në përfjalor. Në gjuhën Shqipe, janë të theksuara fjalët në rënje dhe prapashtesat foliore. Për shembull, flutur, fluturoj. E kemi prapashtesën oj. Pun, punoj. Përsëri, edhe në këtë fjalë e kemi prapashtesën oj. Prapashtesat e emrave, të mbiemrave dhe të ndajfoljeve mund të jenë të theksueshme dhe të patheksueshme. Të theksueshme janë ar, tar, or, ok, an, jan, jat, e tjerë. E marim një shembul. Udhë, udhëtarë. Edhe ju në zënës të dashur, mund t'i merni disa shembuj me këto prapashtesa. Të patheksueshme janë. Eje, as, lodhem, lodhje, tiran, tiranas. Si ruhet theksi i emrave gjatë lakimit? Emrat gjatë lakimit dhe foljet gjatë zgjedhimit i ruajnë theksin mbi të njëjtën në rokje. Disa fjalë homonime ose homoforma kanë kuptime të ndryshme në varësi nga vendi i theksit. Për shembull, drejtori ose drejt, drejtori. Drejtoria. Po e shini theksin se në të cili vend po bie. Punë, puntori, puntori,
Puntore, puntoria. Bare, bari. Po e shini theksin se të cila fjala po të cila pjesë e rokjeve po bie. Çka është rokja? Rokja është një grup fonemash të përqëndruara rreth një zanoreje. Edhe një zanore e vetme mund të formoj një rokje. Për shembol, te fjala ari. Rokja e parë përbëhet nga një zanore, a, ri. Vetëm zanorja ndahet, zanorja e parë, por mund të formoj rokje. Rokjet janë të hapura, kur mbarojnë me zanore, për shembol, ura, puna, dhe të mbyllura, kur mbarojnë me bashtinglore, lis, fis, mik. Llojet e rokjeve. Ka rokje që në të folur mbarojnë me bashtingëllore. Për shembull, pun, pran, ndroj. Pra, janë të mbyllura, por në të shkruar, ato mbarojnë me zanore. Për shembull, punë, pranë, ndëroj. Pra, janë të hapura. Fjalët një rokshe. Te fjalët një rokshe, theksi mbije bizanorën e vetme të fjalës. Për shembull, mik, po e shini, theksi bie te zanorja i, qen, det, lis, mal, plak, fund. Për sëri, zanorja u theksohet më së shumti, mend, shteg, drejt, trim, ha, gur, dru, shkoj, mbjell, dal, pi. Në të gjitha fjalët pra, theksohet zanorja e vetme në fjalë. Fjalët dy rokshe. Te fjalët dy rokshe, theksi bie zakonisht mbi rokjen e para fundit. Për shembull, nuse, se, po e sheni, rokja e para fundit. Motër, vatër, por edhe në të fundit. Shtëpi, qati, kala, tepsi. Edhe te këto fjalë, theksi zhvendoset në rastin e formimit të fjalëve të reja mbi to si tema. Nusëri, motërzim, shtëpiak. Theksi kalon te prapashtesa fjalë formuese. Fjalët shumë rokëshe. Në fjalët shumë rokëshe, theksi bie në pozitën fundore, në rokjen e fundit. Njëri, qiri, qytet, liri, baba, shtëpi, ushtri, fole, punim. Te foljet, theksi bie mbi zanorën e fundit të temës. Te fjalët e prejardhura të formuara me prapashtesa, për shembull, fshat, fshatar, qytet, qytetar,
udhë, udhëtar. Mal, malor. Akull, akullore. Art, artist. E tjerë. Ju faleminderit për vëmendjen. Miru pafshim.